Alban Zogaj, deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës, deri para pak javësh, muajve edhe nënkryetar i Prishtinës, së pari urime. Faleminderit shumë. Zgjedh deputet i Kuvendit të Kosovës. Faleminderit shumë, knaqësi. Në fakt, e vështirë edhe me mësu, sepse e mësu një kohë nënkryetar tash edhe ky titulli i ri, deri sa të ambientohem. E besa deri sa të ambientohemi edhe me Kuvendin e Kosovës, sepse siç po e shihni, domethonë, jemi në një pozicion i cili është, si të themi, i palakmushëm në përgjithësi për krejt vendin. Pra, kjo nuk na pëlqen as ne, as askujt që të kalojnë disa seanca e pa u konstitu Kuvendin në tërësi. Dhe po nuk është diçka që nuk o prit. Në fakt, pas rezultatit zgjedhor është prit që do të ketë zvarritje, që do të ketë taktizime. Pra nuk është që kena prit ditën e parë që mbledhet Kuvendi më krye dhe qeveria. Ke të drejtë, Astrit, me thonë drejtën, rezultati i zgjedhjeve ka sjell një pozicionim të tillë të partive politike, edhe është rezultat i komplikum, sepse nuk i jep një shumicë as partisë të parë politike, por as anës tjetër nuk i jep një shumicë, si themi, ashtu solide që me mujt me kriju qeveri shpejt, dhe është prit që do të ketë një pozicionim të tillë dhe një komplikim të tillë, por jo për të mos konstitu Kuvendin, sepse unë akoma mendoj që ka hapësirë për me u konstitu Kuvendi. Normalisht që kjo përgjegjësi e madhe i bie të parit, sepse ata duhet jenë edhe ma të, si me thonë, të interesum, por edhe ma fleksibil për me konstitu Kuvendin. E ne këtë interesim edhe fleksibilitet nuk jemi duke e pa deri tash. Pra ka një arrogancë të vazhdueshme, e cila arrogancë është pa edhe gjatë mandatit kalum, e është pa edhe gjatë fushatës, e është pa edhe pas fushatës. E kur nuk i ke numrat, është mirë pak arrogancën me... Ku është arroganca? Me e zbut. Po arroganca është në komunikim. Po veprojnë si mbas atyre të drejtave që ja ka dhënë ligji. Pra po e propozojnë kryetarin e Kuvendit, të cilin drejtën ultimative dhe të vetme e ka partia që ka dalë para. Absolutisht. Por Kushtetuta gjithashtu e kërkon që edhe me u votu me 61 vota. Natyrisht. Dhe fakti që duhet me u votu me 61 vota, nuk është me automatizëm fakt që i takon të parit. Pra kjo tregon që duhet me emri një shumicë. Po. Duhet ai kryetari i Kuvendit me emri 61 votshin, të paktën 61 votshin, sepse në një situatë tjetër ideale, kryetari i Kuvendit ishte dashtë me u votu edhe ma shumë se 61 vota. Me pas 2/3 atë. E me pas 2/3 në mënyrë se ideale janë ato. Ato janë situata ideale. Në një situatë të tillë nuk jemi, po të paktën me i arrit 61 vota. E 61 vota. 61 vota. Po nuk arrihen sepse s'ka shumicë aktuale në Kuvend, edhe nuk ka as seriozitet me u arrit ajo shumicë, sepse s'ka komunikim normal. Ka mungesën e seriozitetit. Po shiqoni, nuk ka komunikim. E vetmja ftesë zyrtare që është bë deri më tash, prej pas zgjedhjeve, është ftesa që i është bë Lidhjes Demokratike të Kosovës, e të cilën ne komunikimin e kemi refuzuar. E të cilën ne e kemi refuzuar. Edhe si komunikim. Por kjo nuk do të thotë që nuk duhet vazhdohet komunikimi edhe me partitë tjera të Kuvendit të Kosovës. Pra duhet me u vazhdu komunikimi edhe me të tjerët. E ne nuk po e shohim një komunikim të tillë. U kërku një, si me thonë, marrëveshje politike nga foltorja, një kërkesë tepër e gjeneralizume. Po. Nuk arrihet marrëveshja politike prej një kërkese nga foltorja. Pra duhet insistim në komunikim. Edhe atë një kërkesë ishte e Glauk Konjufcës, po ministrat po thojnë jo. Pra nuk po duket si qëndrim partiak reale. Sepse Glauk Konjufca po thotë duhet me ndërtu koalicione, ministrat e tjerë po thojnë jo, jo, duhet me na votu kandidatën tonë për kryetarët. Po kjo ishte arsyeja pse unë pra, në disa raste e quajta edhe si një thirrje jo serioze. Apo duke u përdorur Konjufca si test. Thirrje jo serioze për marrëveshje politike. Ne e dimë qysh arrihen marrëveshjet politike. Marrëveshjet politike arrihen me komunikim mes partive po politike. Jo, as nuk flasim. Po ne tham jo, por kjo nuk do të thotë që edhe të tjerët do ta japin të njëjtën përgjigje. Ne po lëshojmë rrugë. Ne ju kemi thonë jo edhe ditën e zgjedhjeve. Edhe me njëherë pas zgjedhjeve. Po. Ne kishim edhe një paraqitje edhe një komunikim publik ku i kemi vendosur ato tri pikat tona se si e shohim, si me thonë, konstituimin e institucioneve në ditët në vazhdim. Dhe ishin të qarta, jo qeverisje me Vetëvendosjen. Dy, në qoftë se vendosim me hy në qeverisje, vendosim me hy vetëm në situatën ku Lumir Abdixhiku, kryetari jonë, është kryeministër. Dhe e treta, insistojmë dhe preferojmë një qeverisje stabile, jo qeverisje disa mujore. Sepse kemi provu një gjë të tillë. Po qeverisja stabile nuk mund të mu bë pa e pa, pa të parin. Po, Por ju po i thotë, ju po i thoni të parit bëne ti me dikën të madh, për shembull me PDK-n, po jo me neve. Po mundet edhe ajo me ndodhë, me thonë, ne, ne i kemi dhonë opsionet tona, gjithashtu, gjithashtu kemi thonë që ne mundemi me qëndru edhe në opozitë, kësaj here, sepse qytetari i Kosovës e ka dhonë një verdikt, ne jemi partia e tretë me 18%, e kuptojmë qartë rezultatin 18%-shin, Nuk insistojmë as të marrim bajrak që me i kriju institucionet, sepse jemi partia e tretë me 18%. Kemi rolin tonë, shumë serioz, jemi, si me thonë, të knaqur me rritjen, nuk kemi arrit atje ku kemi, ku kemi dash dhe i kemi pas planifikimet, por jemi të knaqur me rritjen që ka pas LDK në këto zgjedhje. Sa mund të quhet rol serioz, Alban, kur i ke 20% votave, 18 18 për qind, me 20 20 deputet. Dhe i ki 20 deputet, i ki një rritje, rritje dhe e ki me atë që LDK ka thënë po çështje tjerash që ka një nevojë urgjente të ndryshimit të modelit të qeverisjes në Kosovë. Sa është serioze tash LDK me thonë, a din çka? Unë do me nejtë në opozitë. Le të bëhet çka të bëhet. Ne, ne kemi thonë që pra, ka nevojë... Pra as me, me, me lëvizjen Vetëvendosje, krejtësisht legjitime, por realisht gati se nuk dua as me partitë opozitare, sepse njëra nga ato, ato tri pika i përjashtojnë të, të dy këto mundësi. Ë, ajo çka ne po ajo çka ne ajo çka ne po e themi në vazhdimësi është që Kemi thënë që duhet ndryshim dhe ne insistojmë akoma që duhet ndryshim i kësaj qeverisje, edhe këtij modeli qeverisës. Dhe ky është hendeku i madh që ne kemi aktualisht edhe me Lëvizjen Vetëvendosje. Pra ne kemi diferenca të mëdha ideologjike dhe programore. Por edhe në tema specifike kemi diferenca shumë të mëdha. Gati në secilën temë. Kemi diferenca diametralisht të kundërta. Dhe kjo nënkupton që qever, kjo qeverisje duhet me u ndryshu. E ne këta kemi thonë edhe gjatë, gjatë kampanjës. Por qytetari vendosi ndryshe, Astrit. Qytetari i ka dhënë 48 mandate Lëvizjes Vetëvendosje. Andaj, urdhnoni krijoni institucionet. Po do të thonë që dhe po themi Vetëvendosje është duhet të jetë ajo që ndërton qeverinë. Dhe ne po themi, në qoftë se Lëvizja Vetëvendosje nuk arrin me kriju qeveri, Dhe siç po shihet që nuk po arrin me kriju qeveri, e aq ma shumë nuk është as fleksibile me kriju qeveri, atëherë na vije radha neve të tjerëve. Jo domosdoshmërisht të dytit, qysh thuhet zakonisht, sepse kushtetuta e thotë të tjerët, të tjerët, që i bëjnë 61 vota dhe e bindin presidenten që e kanë shumicën, po. e vazhdojnë tutje me mandatin. Mundet sërish i pari. Por do duhej, do duhej të hiqte dorë. Qoftë se s'ka, s'ka, s'ka arrit me, me kriju qeverinë për një periudhë të caktume kohore, atëherë heq dorë, thotë, ju lutem, vazhdoni tutje, unë kësaj radhe nuk jam gjendje me kriju qeveri. Për shkak të urave të rrënuara. Astrit, A duket Lëvizja Vetëvendosje dhe Albin Kurti ka rrënu urat e bashkëpunimit, i ka rrënu. Kjo është shumë e saktë. Në vend që me i ndërtu urat e bashkëpunimit, Lëvizja Vetëvendosje i ka rrënu urat e bashkëpunimit. Dhe kjo është arsyeja pse jemi në këtë në këtë pozicion. S'është se bën koalicione në Kosovë me me ura të rrënume të bashkëpunimit. Unë mendoj që akoma ka, po akoma ka hapësirë. A ka mundësi me ndodh? A e sheh ti që mundet me mundet me mundet zoti Kurti ose Lëvizja Vetëvendosje me thonë unë s'po muj me bë, bëjeni kush të muni. Nuk e di, nuk e di. Si me thonë si logjikë të mundshme atë punë. Me këtë me këtë arrogancë që po e shohim, me këtë mënyrë të komunikimit, po edhe të veprimeve, nuk e shoh me thonë të drejtën, por teorikisht ka mundësi. Teorikisht ka mundësi edhe me me u kriju një qeveri e re. Sepse po flasim për 120 numra në në kuvend të Kosovës, akoma ka mundësi për komunikim. Besa disa parti ë parlamentare kanë shpreh edhe kanë shpreh edhe gatishmëri me i zhblloku proceset, me ecë tutje. I dim deklaratat, i kemi ndëgju, ka shprehje të gatishmërisë me zhblloku situatën, por po mungon komunikimi. Ne përveç. Një komunikimi zyrtar që e kemi pa deri tash, dy muj pas zgjedhjeve, ne s'kemi pa komunikime tjera zyrtare. Ju lutem, urdhnoni, uluni zyrtarisht në biseda dhe pastaj të shohim si si ecim tutje. Alban ti e the dhe e ka thënë edhe LDK-ja disa herë. Ë që le të provoni pari dhe pastaj nëse s'provoni pari, si me thonë, të tjerët përfshi LDK-n, mundën ose LDK-ja vet e merr rolin e partisë e cila do me ndërtu qeveri. Apo? Sakt. Tash. Sakt. Po LDK-ja po ashtu i ka përmend tri parime, ta themi kështu, qeverisëse ose paraqeverisëse. Një kryeministrin, me diçka që edhe mund të bëhet. Ë dy ishte që ishte dyta? Dy qëndrueshmëri. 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 Pak dy i paska edhe edhe po. Dy po e treta që që nuk ka qeverisje me lëvizjen vetëvendosje po, kësaj here, po. ajo domethënë është qëndrueshmëria. Te qëndrueshmëria ë është lënë të nënkuptohet që qeveria duhet e ardhshme, ku është LDK në krye të saj, nëse bëj, nuk do duhej të shkonte në zgjedhje pas 8 muajve për çështjen e presidentit. Pra, këto dy kërkesa realisht legjitime të dyja. Janë legjitime. Por e pamundësojnë jo ndërtimin nga LDK të një qeverisje jo domosdoshmërisht, jo domosdoshmërisht. Ka vi numrat, se në fund numrat do të mi pasë presidentin. Ka mundësi. Për shembull. Ka mundësi të shumta, ka mundësi të shumta të të marrëveshjeve që e përjashton lëvizjen vetëvendosje, thashë. Politike, e përjashton lëvizjen që me pas një qëndrueshmëri më afatgjate, por kur të vijmë te ajo pikë ne, do të ulemi me, ku jemi, me bisedu. Jemi në pikën kërka hiq, sa për ata. Shumë larg jemi, por a nuk është dasht me pas edhe qytetari i Kosovës një qartësi. Një qartësi se çka e pret dhe ku mund të shkojmë. Po është e vështirë shumë. Dhe nëse këtë aja partia e parë, të paktën parti tjera. Po është e vështirë shumë me, me shku me hipoteza të tilla. Dhe sidomos ne politikanët po hezitojmë me u fut në hipoteza të tilla, sepse pastaj japin edhe keqkuptime, keqinterpretime. Astrit. E mandej edhe unë po hezitoj me u fut në hipoteza të tilla, të cilat janë të parakohshme. Sot nuk jemi në atë pozicion që me bisedu për një opcion të tillë. Por ju i keni vendos tri kushte publike. I kemi vendos kushtet, kushte publike. por kemi thonë që kur të vijmë, kur të vijmë tek kur të vijmë tek momenti, kur të vijmë tek momenti i krijimit një qeverie, do të ulemi në tavolinë dhe këto e kemi thonë qartazi dhe do të ulemi në tavolinë kur vijmë te ai moment. Pra kur i pari e konsumon kohën e vet dhe vijmë deri tek një konkluzion që partia më e madhe politike nuk arrin me kriju qeveri. Atëherë do të ulemi, do të diskutojmë krejt opcionet dhe qytetari i Kosovës ka me i pas qarta edhe qëndrimet tona politike. Tash jemi herët Astrit, ne po e themi kur të vijmë tek ajo urë e kalojmë, e kalojmë atë urë dhe këtu kërkojmë mirëkuptim edhe nga ju, nga të gjithë, që deri në atë moment mos me kriju hipoteza që pastaj munden edhe me dëmtu procesin kur të vijmë tek tek ajo pikë. Kjo LDK është duke marrë kritika edhe në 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 med, në nga komentator medial, po edhe nga partitë politike që LDK-ja po pamundëson ndërtimin e qeverie të opozitës. Nu, un un konsideroj. Pra në këtë po i lypi skenar si një përgjigje ndaj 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 këtyre kritikave. I, i kemi ne të qarta edhe kritikat. Për mua nuk janë shumë të drejta. Edhe i kemi konsideruar të padrejta, edhe ne i kemi konsideruar kritika të padrejta. Sepse një parti ka drejtë. Sepse sepse LDK nuk është e vetmja parti politike në këtë konstelacion politik, kjo është e para. Dhe e dyta, ne kemi vendin tonë në po, Kuvendin e Kosovës. Po a nuk po ju ushqeni ty mos tregu se po a nuk po ju ushqeni këto kritika duke mos tregu se është rruga? Ajo çka ajo çka ne vazhdimisht ende është herët. Po insistojmë është që i pari me një me një numër të konsiderueshëm të mandateve në Kuvendin e Kosovës, le të vazhdon tutje me krijim të institucioneve. Ja, ne po e lëm, po e lëm rahat si të thojmë. Vazhdoni tutje. Vazhdoni tutje, krijoje shumicën, krijoje shumicën edhe për kryetar kuvendi, pastaj, pastaj shohim e bëjmë. Ne nuk po e votojmë, ne, ne kemi votë kundër. Dhe, dhe, dhe këtë të drejtë na jep na jep kushtetuta neve me votu me votu e na jep ligji na jep kushtetuta me votu kundër. Po, Kështu që edhe dhe shpesh edhe shpesh po e themi me çfarë. me çfarë të drejte edhe na e kërkojmë votën. Nuk kemi votë për ta për momentin. Edhe jo sidomos jo blanko, pa marrëveshje politike. E sidomos jo për ndonjë figurë, e sidomos jo për ndonjë figurë e cila është tregu figurë përçarëse. Përçarëse. Po të Kuvendit të Kosovës i, i duhet edhe një figurë, një figurë përbashkuese. Është figura, emri i zonjës Albulena jo. E para ne, apo është A ka LDK në LDK që e kish votu në kuadër të E para ne kemi thonë vazhdimisht që nuk kemi votë për nuk kemi votë për lëvizjen Vetëvendosje. Për askënd. Kjo është në parim. Për askënd. Hiç, absolutisht për askënd. Nuk kemi votë. Por në ndonjë rast tjetër do të kishim pasë edhe mundësi, si me thonë, me e shqyrtu. Por me këtë kandidaturë këtu s'ka as mundësi shqyrtimi. Pse? Konsiderojmë që është një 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 propozim. Argumenti i Lëvizjes Vetëvendosje një propozim, që është me votuar në Kosovë. E qartë, e qartë, absolutisht. Edhe ne ata e kanë të drejtën e, e propozimit, edhe ne në anën tjetër të drejtën e kundërshtimit. Konsiderojmë që është një është një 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 propozim edhe një figurë përçarëse, përçarëse, e cila nuk ka tregu në asnjë rast, si me thonë, elemente të përbashkimit. Kryetari i Kuvendit është, si me thonë, edhe një figurë përbashkuese. Kryetari ku, mandej disa edhe po, po e bëjnë kryetarin e Kuvendit si një figurë teknike që udhëheq që udhëheq mbledhjen. Jo, ju lutem, ne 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 mendojmë. Ne ne mendojmë kryetar të kuvendeve. Ne mendojmë që kryetari kryetari i kuvendit është figurë shumë e rëndësishme. Absolutisht është e rëndësishme, por praktika politike na tregon që s'kanë qenë për figura përbashkuese. Por ka pas marrëveshje politike. Absolutisht. Absolutisht. Ka pas marrëveshje politike. Ka qenë produkti i marrëveshjes politike. Sepse për një argument ishte, një argument ishte që gjithmonë janë votu kryetarët e kuvendit. Ja. Po janë votu jo, jo. sepse sepse ka pas marrëveshje politike dhe ka pas shumicë. E kur ka shumicë normal që votohet edhe ec tutje, ecin krejt për krejt proceset. Muj me votu kryetari i kuvendit pse s'ka pas marrëveshje. Sakt. S'ka pas vota për qeverinë. Kur ka marrëveshje politike, kur ka shumicë, votohet atë ditë. Po. E votohet edhe qeveria e votohen të gjitha. Po. Ne konkluzioni është ky. Ne jemi në këtë situatë sot. Për arsye se Lëvizja Vetëvendosje nuk po mundet me kriju shumicë politike. Dhe po tregohet, po tregohet e paaftë në një, dhe e dyta, rigide, për me kriju shumicën. Sepse ka mundësi me u kriju shumica. Alban, në emën tjetër, a, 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 a ka në emën në Lëvizjen Vetëvendosje që tha e kishim shqyrtu? Nuk, jo, nuk kemi diskutu Astrit për një gjë të tillë. Me të vërtetë nuk kemi diskutu. Sepse pak duhet të jenë që nuk janë pra, që nuk pra, kanë qenë polarizuar në Lëvizjen Vetëvendosje. Duhet me i pa propozimet, por nuk i nuk i kemi. Funksionimin e Glauk Konjufcës si kryetar kuvendi. Në po kështu nga një nga një prizëm, nga një pri, nga jashtë, gjithsesi po, sepse kam qenë tjetër pozicion politik, por edhe nga një prizëm krejt personal, unë unë e kam pasë një sjellje korrekte në shumicën po. e rasteve, në shumicën e rasteve. Po. Por jashtë ndonjë ndonjë rast e kam pasë si sjellje korrekte. Me thonë drejtën, personalisht unë isha edhe i befasum pse pse Glauku nuk është Glauku nuk është propozim propozimi jo nuk nuk mundem me thonë këtë, nuk mundem me thonë nuk ka nuk ka aktualisht qëndrim tjetër përveç qëndrimit që ju e po. keni pa publikisht, e është qëndrim, qëndrim shumë i qartë, edhe është qëndrim të cilin e kemi bo publik, nuk ka votë LDK-s për Lëvizjen Vetëvendosje aktualisht. Mos po ndryshon diçka, këtë intervistë e kemi bërë të enjten, pasdite. Nesër mbledhja e Kuvendit. Nesër mbledhja. Mos po ndryshon diçka mrena ditës sepse sepse për çështjen e e, e mandateve të deputetëve ka ndrru gjithçka mrena mëngjezit. Ka ndrru gjithçka mrena mëngjezit. Tash ju shpjegoj pse. Ka ndrru, besoj që Unë kam qef shumë me dëgju shpjegimin dhe do ta do ta diskutojmë këto se mu më ka duk një veprim shumë i pazot i opozitës. Ë me ndrrimin e qëndrimeve ose s'u dasht me mbajt atë qëndrim ose nuk u dasht me ndrru. Por pra unë kam pa që ka pas edhe deputet LDK-s, të cilët janë intervistu para sallës kuvendit dhe ka thonë pa jep dorëheqjet formale nuk e votojmë. Dhe kemi pa qëndrime tjera edhe të kryetarit partisë, pra kanë ndrru qëndrimet, ta themi kështu mrena natës ose, ose në mëngjes. Ë mos po presim, du ma shpjegu këto, natyrisht, po mos po na ndrron diçka nesër edhe në këtë drejtim. E para du me e shpjegu që nuk kishte ndrrim të qëndrimeve. Kishte ndrrim të fakteve dhe pastaj normalisht edhe këshilla e konsulta me jurist, të cilët, të cilët na e kanë, si me thonë, shpjegu që Edhe dorëheqjet publike të dhëna nga ministrat konsiderohen dorëheqje faktike. Dhe kjo kjo nënkupton. Ju keni thënë që dorëheqja të cilën e ka përmend kryeministri që e ka jo. dhënë në Facebook, keni thënë nuk është valide. Jo, jo në Facebook, jo, pastaj dorëheqje dorëheqje deklarative publikisht. Po. Dhe kishte edhe një pra, kishte edhe një aktvendim të gjykatës. Pa ju s'e keni pranuar një dorëheqje deklarative që ka qenë me shkrim në rrjetet sociale e, e të kryeministrit, po ndërkohë keni thënë ja pranojnë dorëheqjen. Njoftim. Njoftim, ne e kemi pa edhe një njoftim të kryeministrit pa, të, të, të kryeministrit. Po po thotë ai jam i dorëhequr. Në dorëheqje, jo njoftim të cilin vendim. Të cilin ja ka dërgu, të cilin ja ka dërgu Glauk Konjufcës. Po, pra një, një deputeti të, të radhëve të, të veta. Andaj aty pastaj kishte një, një pajtim e, në mes të, të partive dëshira me zhblloku situatën se sa mu arrit qëllimi këtu. Ne, ne kemi ardhur në një fakt të ri. Se qëllimin s'e kanë arrit. Ne kemi ardhur në një fakt të ri, ku kjo qeveri ka dhënë dorëheqje ka dhënë dorëheqje publikisht, publikisht dhe me faktin. Dhe tani janë duke tani janë duke e shkel ligjin, janë duke bërë shkelje ligjore dhe për këtë ne veçse dhe jemi duke i pregadit paditë. Kur e kanë dhënë dorëheqjen ata zyrtarisht sipas LDK-së? Në momentet e deklarimit publik të gjithë ministrat dhe dhe, dhe kryeministri. Jo, jo, edhe edhe në deklarime publike pastaj, në deklarime publike edhe i S'i keni pranuar deri te të premten? I kemi i, i pranum kur u dorëzuan si si fakte dhe erdhëm deri tek ajo marrëveshje e përbashkët. U zhblloku u bë betimi, ishte shumë e rëndësishme me u bë betimi i deputetëve të Kuvendit të, të Kosovës dhe e kemi ditë edhe atë ditë, edhe çdo ditë tjetër, që nuk është çështje e, si me thonë, e mosmarrëveshjeve ose çështje teknike, po çështje numrave. Sepse edhe po t'i kishte atë ditë Vetëvendosje shumicën politike numrat, kishin me votu edhe raportin. Edhe me vazhdu tutje edhe me votim të raportit. Atë ditë i kanë pas 52 vota për raportin. Pastaj 52 votëshi është bë 57 deputetë aktualisht që po e votojnë propozimin e VV-së për kryetar të Kuvendit dhe këtu jemi aktualisht. Këtu jemi aktualisht. Si po e shihni këtë me Nismën? Pritjet kanë qenë që do të jetë Fatmir Limaj kandidat për kryeparlamentar. Limaj fakt ishte ai që e votoi atë herën e parë këtë raportin e komisionit për certifikimin për mandatin e deputetëve. Pra ishte Kur ishin 60, mungonte një më duket. 57 sepse mung, sa ishin në fillim? 57 duket a sa? 52 një herë, pastaj pastaj 57. 57, po ishte edhe nis, edhe Lima ishte, po disa minoritete nuk kanë qenë në sallë edhe po, nuk kanë votuar. Sakt. Pra, ë si e shihni? Po ne po e shohim që që Nisma në Kuvendin e Kosovës e ka një votë të ndryshme me partitë tjera. Pra përderisa pra, përderisa përderisa LDK Qartazi voton kundër. Edhe PDK në rastin e fundit qartazi voton kundër, Nisma ka vendosë në vazhdimësi me abstenu nga votimi i kryetarit të Kuvendit. Abstenim po. nga votimi. Dhe kjo është një votë, një votë e po ndryshme. Jo, abstenimi po është as për as kundër. Po dhe po ça pi bjen këtë me përkthy, po nuk e di me thonë të drejtën, unë nuk kisha pas dëshirë me si me thonë, me deklaru për Nismën në këtë rast, sepse s'do të ishte korrekte politikisht. Po jemi tu folë për ndërtimin e qeverisë. Por, por, por fakti që ata po votojnë, po votojnë ma ndryshe, po, për çështje kjo, kjo mundet me nënkuptu, mundet me nënkuptu një, si me thonë, një derë për diskutime. A do të kishte idhnim LDK-ja nëse Nisma jo, jo, do ta bënte këtë drejtim? Jo, jo. Ne Se të shihet tash i qarë idhnim nga ana e AAK-së ndaj Nismës. Po, një, ajo është një marrëdhënie tjetër sepse kanë po. ndaru bashkë. Ne ne nuk do të kishim kurrfarë idhnimi. Absolutisht. Ne kemi ne jemi duke u marrë për momentin vetëm me vetveten, me grupin tonë politik, me vetveten dhe me votën tonë, edhe me qëndrimet tona. Pra nuk kemi asnjë as idhnim e as insistim ndaj dikujt tjetër mos me u bashkangjit apo me u bashkangjit apo me kriju bllok opozitar, absolutisht. Të, të gjithë janë të lirë me, ma shumë me po vendos. Po lutni me e bo tjerët me lëvizje jo, as, as nuk jemi duke u lut. As lutje, do me thonë e kemi një, një pozicionim. Ty, ty shpresu që me bën dikush me vendosje. Ne me vetveten. Dhe Dhe me korrektësi të madhe po deklarohemi vetëm për qëndrimet tona politike. Qartë, qartë. Vetëm për qëndrimet. Pra ne nuk asnjëherë në asnjë rast as nuk deklarohemi për qëndrimet e PDK-së, as të AAK-së, as të të tjerëve. Dhe asnjë idhnim as me as me kolegë tanë të të minoriteteve. Absolutisht. Pra janë të lirë me vendos si ata e shohin pozicionin e vet politik. Por në anën tjetër, po. e kërkojmë një korrektësi të njëjtë edhe ndaj neve. Pra, në asnjë situatë nuk lejojmë që ndaj LDK-së me u drejtu gishti i bllokadës, sepse është e padrejtë, ju lutem, është e padrejtë ndaj LDK-së me u drejtu gishti i bllokadës. Jo, jo, ne jemi, ne jemi parti e pozicionuar në Kuvendin e Kosovës me 20 deputetë dhe ne përgjigjemi për qëndrimin tonë politik. Kaq. Unë mendoj që të gjithë në fund kanë me kanë me thënë këtë. Kanë me akuzu LDK-n për bllokadë. Po pse jo të tjerët me i akuzu për bllokadë, po LDK-n? Jo, kur të bëjnë. Kur ta bëjnë të tjerët, po. Po, në rregull, atëherë flasim pastaj. Me, me bllokadë. Atëherë flasim, atëherë ulemi edhe pastaj flasim edhe edhe e shohim, e shohim si po rrjedhin ngjarjet politike. Po, dhe se shikjo tash na bjena, ndoshta s'ka qenë bash e mençur me i qit ato kushtet. Me prit ndoshta edhe për ato fazën e dytë. Ato janë qëndrimet tona politike të atij momenti shumë të rëndësishme, të cilat nuk kanë nuk kanë ndryshu akoma tutje. Prej atëherë deri tash, i vetmi fakt i rëndësishëm ose veprim politik ka qenë ftesa e Lëvizjes Vetëvendosje për t'u ulë në diskutime me me LDK. Keni pasur takime me opozitën me sa di? Ne po, po takime kryetari ka pas me po. kryetarët me kryetarët e partive politike, takime takime jo zyrtare, takime të të diskutimeve të cilat duhet me ndodh edhe jemi për me ndodh në vazhdimësi. Por veprim, veprim politik i vetmi ka qenë ajo ftesë e cila është refuzuar nga ne për shumë arsye. Dhe ne kemi thonë ky refuzim nuk është refuzim i momentit. Ky është është ndërtu një hendek, një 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 hapësirë, një si me thonë një gap në mes të nesh, në mes VV-së dhe LDK-së që një kohë të gjatë. Prej kësaj qeverisje katërvjeçare, shumë arrogante, e cila s'e ka ndërtu asnjë urë bashkëpunimi, e pastaj një fushate linçuse politike në në këtë kampanjë politike, linçuse, përçarëse dhe ofenduese, dhe dhe mandej edhe gjuha e komunikimit pas zgjedhjeve, ju lutem. Domethënë, Lyti kyhi, miza, jo, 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 po kjo, këto janë të papranueshme, lutem. Janë të papranueshme. Hajde dikur edhe ofendimet, ofendimet mundesh edhe edhe ulesh në tavolinë, besa kërkohet falje në politikë. Kërkohet edhe falje në politikë. Edhe tejkalohen ofendimet disi. Por janë edhe disa diferenca të mëdha edhe programore, ideologjike, mandej në marrëdhëniet tona me partnerët tanë ndërkombëtar, të cilat me të vërtetë aktualisht kanë hendek. Çka po i thonë ndërkombëtarët e LDK-së? Po, unë personalisht nuk kam edhe, me thonë drejtën, shumë informacione lidhur me komunikimin që kryetari Lumiri ka me partnerët ndërkombëtar, por leximi im politik është që nuk ka ndonjë insistim të madh, nuk ka ndonjë presion të madh aktualisht. Partnerët tanë, miqtë tanë ndërkombëtarë janë duke e vëzhgu situatën edhe duke i lënë partitë politike me gjetë zgjidhjen. Këtë lojën me nerva që po e bën në një farë forme Lëvizja Vetëvendosje në këtë rast, për shkak se ajo ka përgjegjësinë se e ka të drejtën me e propozu mandatarin e kryetarit të Kuvendit. Kjo loja me nerva, kjo zvarritja kohore, a është në një farë forme edhe presion ndaj ndaj opozitës, në këtë rast, po edhe ftesë ndaj ndërkombëtarëve kyçuni në proces? Po mund të jetë, mund të jetë. Është bërë kështu. Me, me ju thonë të drejtën, me ju thonë të drejtën, unë kisha me kisha me thonë edhe një gjë Astrit, e cila është e papranueshme. Kjo arrogancë e e sidomos edhe e kryetarit të, të VV-së. Qysh është e mundun dy muj e ma shumë nga zgjedhjet, edhe një prej akterëve kyç politik të vendit, nuk del me na dhonë sqarime qysh e sheh ky krijimin e institucioneve. Edhe tek e fundit mos del me na dhonë neve sqarime, po le del me ju dhonë votuesve të vet sqarime, qytetarëve të Kosovës. E ka për obligim e ka, me dalë me ju dhonë sqarime qysh e sheh ky daljen nga. S'po di a me qujtë ngërç politik, po nga kjo situatë politike, edhe qysh e sheh krijimin e institucioneve. Asnjë deklarim, asnjë deklarim. Kjo është arrogancë veti, arrogancë e tregume, e tregume prej fillimit mandatit kalum, e tutje. Dhe kësisoj, po që se, po që se del ai me u përgjigj ndaj qytetarëve, e besa edhe ndaj analistëve, juve të tjerëve, atëherë edhe ne e marrim, e marrim ndonjë përgjigje. Me, me arrogancë ja doli që, që, që të kry procesin e certifikimit deputetëve. Mos me arrogancën që po e, që po e quni ju, do t'ja arri edhe votimit kryetares të kuvendit. Po mundet me mrri edhe, edhe votimin, ne kemi interesim me u votu kryetari i kuvendit. Kemi interesim. Kemi interesim me ecë tutje. Por nuk e kemi për obligim me ja votu kryetarin e kuvendit. Absolutisht nuk e kemi për obligim. E kemi qëndrimin tonë politik. Shiqoni, kjo është me, me ju thonë të drejtën pak edhe një, edhe një zhveshje e, e, e një arrogance të tyre. Kjo është edhe zhveshje. Urdhnoni, krijoni institucionet. I keni fitu zgjedhjet, keni 48 mandate, e keni për obligim edhe përgjegjësi dhe kushtetuta ja u jep përgjegjësinë me i kriju institucionet. Kryetari ynë e tha shumë mirë para Ka rrezik për zgjedhje. E tha shumë mirë. Tha po t'i kishim ne 48 mandate, e, i kishim kriju institucionet menjëherë. Dhe kjo është e vërtetë. Absolutisht e vërtetë. Po, po, po t'i kishte LDK 48 mandate, ish harru puna e krijimit institucioneve. Kishim fillu me, me punë, me projekte. Sepse kemi ura bashkëpunimi. Kemi ura të bashkëpunimit, e cila nuk po shihet tek, tek partia fituse e zgjedhjeve. Ë flitet Astrit PDK, pe përmend më së shumti Lëvizja Vetëvendosje. Por në një farë forme bile Publikisht u prononcu edhe Partia Demokratike e Kosovës, me më japi datën, 15 qershor, tha shkojmë që doni. Pra, kush po sheh LDK, po sheh rrezikun edhe për edhe për zgjedhje të reja, duhet marrëveshje, po, duhet marrëveshje politike. Konstituimi i kuvendit e marrëveshje politike. Pra e para, e para me u konstitu kuvendi, dhe e dyta me u ul partitë politike, Me u konstitu kuvendi i bjen me u zgjedh kryetar dhe nënkryetar. Edhe edhe nënkryetarët. Pra, pra, pra këto po, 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 këto këto katër pikat, katër pikat e rendit të ditës të seancës konstituive duhet me shku deri në fund. Dy i kemi kalu. Dy i kemi kalu. E kemi votu raportin për verifikimin e mandateve. Janë betu deputetët e Kuvendit të Kosovës, tani na kanë mbetë edhe dy pika për me e përmbyll konstituimin e Kuvendit. Konstituohet Kuvendi, pastaj kryetari i Kuvendit, i, i riu, i thërret partitë politike, në qoftë se shihet që nuk ka disponim për krijim të institucioneve, i thërret partitë politike dhe vendosin për zgjedhje. Pra nuk mundet me vendos një parti politike për jo, zgjedhje në vend. Jo, sepse kishte, kishte si me thonë, një, një insistim e besa ka dhe disa deklarata qesharake. Po, do të shkojmë zgjedhje, do t'ju çojmë zgjedhje. Kush, kush, kush do t'ju çojmë zgjedhje? Se, në këto deklarata, okej, përpos që po dojnë me friksu, ata e kanë shpreh që po dojnë me friksu Nismën, po dojnë me friksu, friksu AAK-n, Por tërthorazi kanë lënë me kuptu që po dojnë me friksu edhe LDK. Jo, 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 absolutisht. Në fakt, në fakt, përkundrazi, ne jemi partia politike me rritjen ma të madhe. Këto qytetarë duhet me e pas parasysh edhe me kuptu. Rritjen ma të madhe politike në këto zgjedhje e ka pas LDK. Pastaj PDK, kurse Lëvizja Vetëvendosje ka rënie. Ma të madhen. Ma të madhen rënie. Pra këtu shihet qartazi kush e ka trendin pozitiv edhe kush kish mujt me përfitu prej zgjedhjeve. Por ne jemi parti politike serioze. Ne e dim çka nënkupton me hy në zgjedhje të reja menjëherë. E dim koston e zgjedhjeve, e dim koston edhe ekonomike të zgjedhjeve, ju lutem. Pra, jo vetëm që e ka një kosto zyrtare zgjedhjet që e kanë një kosto zyrtare. Zgjedhjet kanë kosto edhe indirekte, të cilën e pagun qytetari i Kosovës, po. e firmat e Kosovës, e ekonomia e Kosovës. Zgjedhjet në Kosovë ne e dim, e, e meqenëse jemi vend i vogël, e shkundin e, e lëkundin krejt ekonominë e vendit, sepse gati krejt shoqënia është e angazhume në, në zgjedhje. Dhe për atë kohë sa, sa ka fushatë, edhe sa ka zgjedhje, Asnjë gjë nuk ndodh në normalitet. Për kandidatin për deputet ka shpenzime të cilat janë vështirë të përballueshme krejtësisht, vitit. Krejtësisht, kështu që ne në 4 vite edhe ne edhe përballohen. E, e kuptojmë dhe dhe tjetra është edhe lodhje. Po është kjo llogaria që e bën Lëvizja Vetëvendosje. Mund të shtyjë procesin përpara sepse thjesht s'ka hesap askush shkoj zgjedhje. Nuk e nuk e dim ata çfarë po mendojnë, ma shumë mendoj që janë deklarata jo serioze, qesharake. Nuk ka një herë disponim për zgjedhje, duhet po ashtu problem për du, edhe edhe zgjedhjet lokale gjithashtu. Shikoni ne i kemi ne i kemi zgjedhjet lokale te dera. Te dera. Pra shpejt pritet me u shpall zgjedhjet lokale, data e zgjedhjeve lokale që që pritet jenë tetor. Pastaj potencialisht marsin e vitit të ardhshëm gjithashtu edhe një një situatë të re politike, sepse partitë politike duhet me u ul edhe me zgjedh presidentin. presidentin. E na e dim qysh zgjedhet presidenti i vendit. Pra me 2/3 e deputetëve në kuvend. E kjo nënkupton 81 deputetë duhet të jenë në kuvend të Kosovës, pra pa një marrëveshje politike nuk zgjedhet presidenti i vendit. Andaj kemi disa procese shumë të rëndësishme para vetes, e me ia shtu tash edhe një parë zgjedhje të reja qendrore do të ishte shumë e dëmshme për vendin. Andaj, ne po kërkojmë që përgjegjësinë shumë serioze të 48 mandateve me e marrë partia fituse dhe me vazhdu tutje me seriozitet me i kriju institucionet. E kur themi me seriozitet, nënkupton me pas një qasje pak ma, pak ma serioze. Edhe me fillu me, me komuniku me partitë politike. A, a po luajnë rol këto zgjedhjet lokale edhe në potencialin për koalicione? Pra, disa koalicione Pajtohem. disfavorizohen Pajtohem. Nga fakti që kemi zgjedhje lokale. Pajtohem, Astrit. Vendimet e afrojnë ai një. Vendimet edhe qëndrimet politike nuk merren në vazë. Pra ne nuk mujmë me shkëput, po. me shkëput veten edhe me thonë nga ambienti. Po marrim nga ambienti, nga e ardhmja, po. nga e ardhmja që është e ardhmja e afërt e zgjedhjeve lokale, po besa edhe pak nga e kaluara. Nuk mujmë me shkëput veten. Pra këto qëndrime politike ndërtohen dhe qëndrimet politike ne i ndërtojmë duke e pa pak edhe të ardhmen. Dhe kësisoj mundet me pas edhe pozicionime politike për shkak të zgjedhjeve lokale që i kemi që i kemi në prag të derës. A e favorizojnë për shembull qeverinë ë zgjedhjet lokale për me fitu ta zëm qytetet e mëdha. Beteja e Prishtinës do të jetë betejë e madhe. Po besoj unë. Absolutisht. Të cilën herën e kaluar ka fituar LDK, ndonëse qeverinë e ka pas Lëvizja Vetëvendosje. Është Por pa ka qenë i pa, pa i paprovuar si skenari i tij, është pra, pozicion, si, si pozicion. Është pozicion favorizues me hy në zgjedhje lokale kur kur je duke qeveris me me vendin. Është pozicion favorizues. Besa është pozicion favorizues edhe me hy edhe në zgjedhje qendrore kur je tu qeveris me vendin. Na e kemi pa po, këtë, na e kemi, na e kemi pa këtë, sepse, po, po. sepse kjo qeverisje e kalume e ka përdor buxhetin e shtetit për favorizime politike. Absolutisht. Shikoni një muaj, një muaj para zgjedhjeve kanë shpërnda ato ndihmat, ndihmat sociale ndaj të gjithëve me një lehtësi të papame, e ajo indirekt, në thojza, ajo quhet edhe blerje e votës indirekt. Sidomos një muaj para zgjedhjeve. Absolutisht. Në mënyrë në mënyrë në mënyrë shumë shumë të padrejtë, e për mos me thonë sepse nuk du me e thonë ashtu, po s'kom qare kanjëherë edhe të turpshme. Sepse një muaj para zgjedhjeve nuk bëhet një veprim i tillë politik me paret e shtetit, me paret e buxhetit. Mirëpo, duke pas parasysh që njerëzit edhe kanë nevojë shumë, ne edhe e kemi, si me thonë, e kemi jo jo përkrah shumë atë at veprim, po e kemi e kemi lënë me shku si i po, tillë po. për arsye se është ndihmë ndaj njerëzve tanë. Mos me marr njerëzit që jeni kundër tyre. Absolutisht, jo është ndihmë ndaj njerëzve tanë, përndryshe, përndryshe. Por e keni saktësuar që është politikë e gabume. Përndryshe në shtete, në shtete serioze. Një muaj para zgjedhjeve nuk merren vendime të tilla. Jo, s'jepen tendera. Besa, besa në raste, në raste të caktume në disa shtete është e rregulluar edhe me ligj që ndalohet, ndalohet një veprim i tillë politik, buxhetor para zgjedhjeve, sepse është indirekt blerje e votës. Pra, normalisht që të favorizon, normalisht që të favorizon pozicioni prej qeverisjes. Alban, je konë nënkryetar. Dekon, si me thonë, Dy muaj përpara. Deri para para dy. Sepse sepse unë dhash dorëheqje Astrit. Po, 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 Do me thonë një punë që këta nuk po e bëjnë. Po ja unë e kam bë. Ato, ka përcene, unë e kam bë. Ja pranut këtyre. Po unë e kam shu zyrën Astrit. Po ty pe di, po këtyre po them ja pranut. E qartë, e qartë. Po, e qartë, po tash janë tu bo shkelje. Tash po bëjnë shkelje që s'po i lëshojnë po zyrën. Sepse unë e kam po bëjnë më herët, shkelje po bëjnë tash. Unë e kam liru zyrën e nënkryetarit mbi qat parim. Po. Mbi parimin që s'mundesh me i pas dy pozicione, edhe një pozicion ekzekutiv, edhe një pozicion politik ligjvënës në anën tjetër në të njëjtën kohë. S'mundesh. Por e ke ngrit dorën që këta tjerët mos me liru zyrën. E kom ngrit dorën që këta tjerët me liru në fakt zyrën. Sepse tash se këta janë betu, këta janë deputet të Kuvendit të Kosovës, janë betu. Kjo nënkupton që nuk munden me i majtë zyret e ekzekutivit. Po. Alban, se po të më prish për Prishtinën. Po, po dalim te Prishtina. Po, po. E shohim beteja për Prishtinën politike ka me qenë një beteja më të madhe, besoj. Absolutisht, kryeqyteti. Është gjithmonë, po ë po kjo betejë ka nisë shumë më herët. Ka nisë mes betejë mes Prishtinës dhe qeverisë Kosovës. Po. Këtë rast Ministrisë Kulturës dhe Rinisë dhe Sporteve. Ministrit, dhe jo vetëm, dhe jo, dhe jo vetëm, ministrit Hajrullah Çeku kryesisht. Ne po e shohim ë javë, posaçërisht javët e fundit, shumica e vendpunishteve janë ndalu mm -hmm. me arsyetimin që po prekin objekte e rëndësisë të veçantë, sakta. Dhe po shohim, e kemi pa gjatë asaj jave edhe një debat ë Përballë jo, por larg njëri-tjetrit mes Komunës Prishtinës dhe Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. Ë Çka po ndodh Alban? Je kon nënkryetar i komunës, po tash s'je. Si me thonë, besoj që e ki lirinë pak ma të madhe me u shpreh. Në pothuajse 4 vite mandat të komunës së Prishtinës, vetëm viti i parë ka qenë, si me thonë, pak ma normal, në kuptimin e komunikimit me qeverinë e Kosovës. Viti i parë sepse sa u themelun, si me thonë, institucionet lokale, edhe kishte një komunikim. Kishte një komunikim relativisht normal, relativisht normal. Prej vitit dytë e tutje Astrit, pra në tri vitet e fundit, ne kemi fillu me pa një bllokadë të projekteve të Prishtinës, e që ma vonë edhe jemi bind që është bllokadë tendencioze politike. Pra ka një tendencë me i blloku projektet e Prishtinës në mënyrë që me dështu qeverisja aktuale në kryeqytet. Pra bllokojani punët, le të dështojnë ata, e pastaj ne fitojmë Prishtinën. Kjo është logjika e tyre. Dhe kështu projektet më të mëdha të Prishtinës u bllokun, disa të mëdha prej tyre. Flasim për bulevardin George Bush, flasim për platformën ndërlidhëse mes lagjes Arbria dhe qendrës së qytetit, një projekt gati 10 milion euro, dhe flasim për nënkalimin ose tunelin Agim Ramadani. Për që të trijat, Ministria e Kulturës dhe Rinisë e Sporteve po thotë nuk i keni ndjek procedurat. Të trija, s'i keni kërku lejet. Të trija me Alban s'i kërkut lejet? Nga institucionet vartëse të të ministrisë, po, të trijat me arsyetime pak a shumë të të ngjashme. Po. Të trija me këto arsyetime që nuk janë dokumentacioni nuk është krejtësisht në përputhje, cënohen si me thonë trashëgimi kulturore cënohet, në rastin e bulevardit George Bush, hoteli Grand, ndërtesa e rektoratit dhe ndërtesa e Radio Kosovës. Çka cënohen më jo? Absolutisht asgjë sipas nesh. Sipas nesh absolutisht asgjë. Bulevardi George Bush është në sipërfaqe tokësore. Nuk i prek. Asfalt ka pas, asfalt po qitni. Jo asfalt, bile tash na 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 gjelbrim edhe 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 gur. Po. Gur i bukur i po bardhi i sheshit. Po kuptoj. Absolutisht. Kjo është kjo është domethënë kjo na shtyn. Demek çka çka keni me shëmtu në grandin e shëmtuar tash. Kjo na shtyn neve me mendu, me mendu edhe jemi të bindun që ka tendencë politike. Pra i keni ndjek procedurat Alban. Pyetja esenciale është a i keni ndjek procedurat? Kemi ndjek procedura, sipas jo, tyre, jo? Sipas tyre jo, jo në, si me thonë, në nivelin e, e duhur, por ne gjithmonë kemi kërku me u ul, me komuniku me njëri tjetrin. Dy institucione të një vendi, institucionet qendrore me lokale duhet me gjetë mënyrë komunikimi, të cilën ne nuk e kemi gjetë, Astrit. As nuk pranojnë takime, as nuk komunikojnë në mënyrë normale. Pra krejt çka ata veprojnë janë letrat që i dërgojnë, edhe ato posterat që i vendosin punishte. Ndalohen punimet. Me vazhdu punimet është vepër penale, pikë. E mandej s'ka askush guxim me i vazhdu punimet. E njëjta gjë ndodhi me këtë platformën ndërlidhëse të Arbërisë. Pse? Sepse preket Pallati i Rinisë. Po na mandej thamë se s'pe prekim fare Pallatin e Rinisë ne. Po vazhdojmë me punu prej anës tjetër, prej Arbërisë e tutje, derisa t'i përfundojmë krejt dokumentacionet e, e kërkume dhe po platforma... Këto dokumentacionet kërkume, platforma, janë ditë apo i kanë kërku ekstra? Kërkohen edhe ekstra dhe qasja është totalisht bllokuse dhe kundërshtuse. Shikoni, unë shpesh e them kështu në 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 rrethe tjera, po po ta them edhe ty. Është sikur sikur polici kur të ndal rrugë. Kur të ndal polici në rrugë, ai kur don mundet me dënu. Njëjtë është edhe në këto projekte. Në qoftë se një institucion qendror don me nal një projekt, gjithmonë e ka mundësinë me nal projektin. E çka pe shëmtoshit Grandin ju? Kërkohet qasje, kërkohet qasje Çka po bëjsh aty rreth Grandit që pe Rreth Grandit ne vendosim, vendosim shesh. Vendosim, pra, vendosim gur, gur të bukur, vendosim gur të bardhë i cili do të jetë... E ça aty? Absolutisht asgjë. Absolutisht asgjë. Asgjë. Heqet asfalti e bëhet shesh me gjelbrim, me ulëse, me ulëse për të moshum, me hapësira për për fëmijë me lëviz, për qytetarë me lëviz, absolutisht asgjë nuk dëmtohet. Është një projekt madhështor, madhështor, 18 milion euro. Ne e kemi fillu si ide edhe me ma pak buxhet, me i thonë të drejtën, por pastaj arkitektët punun edhe ajo doli me një kosto ma të madhe, por unë konsideroj, unë konsideroj që është një prej, një prej projekteve ma të mira që mundet me i ndodhë kryeqytetit. Alban, tenderat janë dhënë. Tenderat janë dhënë. kanë marrë para. Kontratat janë nënshkru. Jo, jo, s'i kanë marrë parat në, në plotni. Po keni hi në obligime ndaj kompanive. Po, absolutisht, kemi hi në obligime. Kemi hy në obligime. Të cilat edhe me edhe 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 me edhe me ju thonë të drejtën, këto kontrata kanë me vazhdu, kanë me vazhdu pavarësisht kush do të jetë në në qeverisje në Prishtinë. Kanë me vazhdu me përparimin ose pa përparimin. Kontratat janë nënshkru, vazhdohet tutje, projektet janë shumë të mira, të nevojshme dhe janë projekte me të cilat Përparim Rama i ka fitu zgjedhjet. Këto ju thom shpesh unë edhe qytetarëve. Ju lutem, Nuk munden këto projekte me u kundërshtu. Nënkalimi, si me thonë, aty ka qenë, nuk, se, nuk, nuk është shpikje e Përparim Ramës. Ka qenë prej kohës Isa Mustafës, po ma shumë të trumpetume në kohën e Shpend Ahmetit. Dhe, e, edhe, edhe në kohën e Shpend Ahmetit, keni, keni të drejtë, po. keni të drejtë, por pastaj ne e kemi punu projektin edhe ma mirë, sepse projekti nuk ka qenë në nivelet e duhura dhe i projektu mirë. E kemi projektu akoma ma mirë. Po jemi tu folë për njëjtën ide, për njëjtin projekt. Po, po, pak a shumë e njëjta, e njëjta ide. është përmirësu. Sakt. Dhe projekti parasheh krejt rreziqet e mundshme. Edhe është shumë mirë i pregaditun që mos me e cënu fare xhaminë e çarshisë. Po kush tek e fundit don ma shumë se sa ne që jemi në qeverisje të, të Prishtinës me e rujt xhaminë e çarshisë. Edhe monumentet tjera, e ndërtesat tjera përreth. Pra ne aty hyjmë nën tokë, nuk cënohen fare ndërtesat mbi, kur veturat futen nën tokë, atëherë përmbi do të jetë një shesh i bukur, edhe sheshi Adem Jashari aty, jemi në, në komunikim edhe me, me familjen e, e heroi komandantit Adem Jashari, edhe me ekipe tjera që përmbi ta kemi një shesh tepër të bukur Adem Jashari. A është që të vjen e pyetja. E që nuk me pas kryeministrin ai është bo ma letë. Absolutisht. Jam i bindur në këtë punë. Jam i bindur. A ka me ndiku kjo në zgjedhje tash? Me pas kryeministrin. A ka me arrit rezultatit lëvizja Vetëvendosje? Me pas kryeministrin. Pra që Përparim Rama po dështon, dhe dy me çu mesazhin që nëse e kishin jo, pas jo. qeverinë, Nëse kryetari i komunës kish qenë i njëjtës parti me qeverisë, ishin kry. Qytetarët e Prishtinës e kanë kuptu këtë gjë. Dhe ne këtë, këtë e shohim edhe në sondazhet që jemi duke bërë çdo ditë, dhe këtë e shohim edhe prej zgjedhjeve të fundit Astrit. Qytetarët e Prishtinës e kanë votu në mënyrë solide LDK-në në Prishtinë. 32.000 vota. Prej 17.000 sa kemi qenë. Ka pas edhe rritje daljes, por ka rritje të Prej 17.000 në 30, pra gati dyfishim po. i rezultatit. Po 56.000 vota Lëvizja Vetëvendosja, po? Po, po, diku po. Pra kemi dyfishim ata kanë rënie, të rezultatit. Ata kanë rënie, jo, kanë rënie, kanë rënie të madhe. Kështu që e shohim edhe në sondazhe, e shohim edhe në disponimin e fundit dhe ne jemi të bindun që do të ecim tutje për mandatin e radhës në në Prishtinë, jemi të bindun. Por, po që se të kishim edhe kryeministrin, shumë projekte lirohen. Mos po e çojnë mesazhin e tij, si me thonë tash. Duke, për shembull, lirohet, lirohet unaza e jashtme e Prishtinës. Shikoni një prej problemeve më të mëdha që ka po Prishtina aktualisht është trafiku. Sa ka, tu i pas këto parasysh, si me thonë, ndoshta LDK nuk duhet të rrinë në pozitë. Tash, si me thonë si partia, e menon këto, a din, po, tjera, tjera diskutime. Ishin zhblloku disa procese, po flas nga konteksti, po mendoj, po tentoj me mendu për një moment si LDK. E qartë. Alban, a do m'u angazhu në zgjedhje lokale ajo? Patjetër, Ke qenë shef i shtabit në kam qenë, kam qenë shef i shtabit në, në zgjedhjet e kalume, kurse tash jam kryetari një dege shumë të madhe të Prishtinës. E di, përpos asaj. Po. De, po ajo me detyrim, me detyrim, me, me, po ajo përgjegjësi, mua më bën të angazhum edhe do të, do të angazhohem fuqishëm në zgjedhje lokale, pa dyshim, pa dyshim. Alban, faleminderit shumë. Faleminderit. Po shpresoj që gjatë javëve të ardhshme, se po më duket këtë javë jo, po gjatë javëve të ardhshme do të qartësohen pak gjërat. Shpresojmë edhe ne. politikisht. Shpresojmë edhe ne. Edhe po të shohim, ndoshta kjo beteja loja me nerva ë do ta merr një fund i cili nuk do të jetë fund ku opozita do të heqë dorë. Faleminderit shumë Astrit, e çmoj. Faleminderit shumë. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit.